Atëherë do të kalojmë tek një histori e cila ka ndodhur përpara shumë vitesh. Në studion tonë të nderuar miq ka ardhur një djalë i quajtur Zoj, mirëmbrëma Zoj, mirë se ke ardhur. Zoj Feraj apo jo? Ka ardhur për të kërkuar motrën e tij. Po cila është historia e Zoj dhe pse janë ndarë me të motrën? Kjo histori është futur pak a shumë në rubrikën tonë Ironia e fatit. Pra, shpeshherë njeriu planifikon gjëra të tjera për jetën dhe të tjera i dalin. Jo pa qëllim ne kemi titulluar këtë rubrik Ironia e fatit, sepse si ta sill fati ndonjëherë, ndoshta bën ironi me ne. Gjithsesi unë do doja të ndiqnim historinë e Zoj Fera dhe Fatmira Ferajt për të marrë vesh cila është e vërteta dhe më njëherë kthehemi në studio. Një vëlla në kërkim të motrës së tij. Më shumë se kuriozitet, për të imallit e dashurisë që kam mbledhur për gjithë këto vite, ajo çfarë shtyn sot Zoi Feraj të rilidhet me Fatmirën është një amanet. Një histori e dhimbshme, një familje me hallin nga Selenica e Vlorës. Mamaja më ka vdekur shpejt, para shumë viteve. Dhe në laje ti mua dhe një motër tjetër, që kam të martuar në Vlorë. Pas disa viteve, babaj u martohet prapë, lind një fëmi, që quhet Fatmira. Gjatë kohës, kur lindi fëmija, ajo gruaja që mori babaj im ishte smurë. Ishte smur dhe nuk ishte në gjendje që ta mbante fëmin dhe u detyru që ta çojnë në befatrofin e Vlorës. E ama Fatmirës, Sherifeja, u nda nga jeta pa mundur të përkëdhel një herë të vetme, fëmijën e saj. Babaj, Razibe dhe ai u sëmur rënd dhe nuk mundi të kujdese për vajzën e sapo lindur. Vitin 1991 ishte koha kur rrjedhja e jetës së Fatmirës mori një tjetër drejtim. Në atë kohë smuret dhe babaj dhe shtrohet në spital. Veja shpesh në befatrofin e Vlorës që shikoja motrën. Motra rrit ka ndenjur në befatrofin e Vlorës gati 3 vjetë. Unë iki në Greqi për arsye ekonomike, se kushtet ekonomike e kishim shumë të vështira atëre. Kur kthem për së fundi tërë nga Greqia, vetë në befatrofin e Vlorës për të interesuar për motrën. Dhe nuk e gjeta atje. Më thonë që e kemi dhënë. Më thotë drejtoresha e befatrofit asaj kohe, më thot që nuk ndodhet këtu. E ka marrë një çift amerikanës, kanë adoptuar. Mirë, u them, dokument, në një farë dokumenti ka, se si e kanë marrë ata këtë fëmi. Më thot, nuk ka asnjë lloj dokumenti. Pa kohë pasi Fatmirën e kishin marrë, çifti Dave dhe Kristi Antes dërgojnë një album me fotografi dhe një letër të gjatë, ku shpjegonin se si kishin arritur në Amerikë. Ata kishin ardhur si turista nga Amerika dhe kishin vajtur në befatrofin e Vlorës për të adoptuar një fëmijë, një vajzë. Kishin se kishin dhe dy djemë të tjerë të adoptuar dhe kërkonin një vajzë. Kërkonin të iknin nga aeroporti Rinasit. Vend deri në aeroport, atje i kuptojnë dhe i kthejnë mbrapa dhe kalojnë nga Greqia. Dhe sa kishin kaluar nga Greqia dhe ikën në Amerikë. Në imam telefon, bashkë me njëri unë tim, se unë nuk di anglisht. Zonja që kështë adoptuar i thot që ne nuk e dinim që Fatmira kishte vla. As vla, as baba dhe as motor. Kur e kemi marrë nga befatrofi Vlorës, nga kanë thonë që s'ka njëri fare, është njëri pa njëri. Të vetëmi kujtim që Zoj ruan nga motra e ti, janë dy foto dhe një letër e shkruar nga Mirë në vitin 1996. Dashur Zoj, emri im është Mira, jam 8 vjeqe dhe në datën 28 janar mbush 9. Nuk mbaj mend asgjë për jetën në Shqipëri. Mami dhe babi erdhën dhe më morën kur unë vazhdoja të isha në jetimoren e Vlorës. Atëherë isha 3 vjeqe e gjysmë. Nuk dija se kisha të afërm të gjallë kur u largova. Jam e gëzuar që mësove se ku jetoj.
Kemi lëvizur nga Pensilvania dhe tani jetojmë në Kansas City. Unë kam tre vlezër, Esher, Levi dhe Isak. Gjithashtu kemi një macë të quajtur Marshmallow, sepse është e gjitha e bardhë. Jam në klasë të tretë dhe më pëlqen shumë të lexoj, po të dërgoj një foto time. Me dashuri, Mira. Kam patur lidhje deri në vitin 97, kam marr letra, kam dërguar dhe fotografi, dhe më vonë po shkëputën. Zoe shpreson se do të rilidhet prapë me motrën e tij. Dhe nga një urim i shprehur nga gjyshi e Mirës 20 vite më përpara, dhe që përmbushjen e këtij urimi kërkon ta realizoj sa më shpejt. Bashkë me baban u nisëm në orën 4 të mëngjesit, natën, për të vajtur në spital. Dhe Fatmira ka lindur në mes të rrugës, duke vajtur në spital. Kishte edhe gjyshen gjallë, gjyshen e saj, nga mamaja, jemi e mamas. Edhe kujdesesha për fëmijën dhe emrin ja çoi ajo Fatmirës. Tha do t'i çoi emrin Fatmira, tha, që të ketë fat në jetë. E mbaj mend deri në moshën 3 vjeçë. Kanë kaluar 17 vjetë që atëherë që unë se kam parë motrën time. Ajo tani është 20 vjeçë. E kam edhe, si mund të thuash, amanet nga babaj, se para se të ndronë të jetë, më thiri mua dhe motrës tjetër. Dua të them, tha, një amanet, tha, që duhet ta gjeni Fatmirën se s'bën, tha. Se është motra juaj, është gjaku juaj. Desha t'i thoja që të ketë fat në jetë, të kaloj mirë, edhe neve mos në arojnë. Të nderuar miq, kjo është historia e Zoe dhe Fatmira Ferajt. Janë ndarë përpara 17 vitesh. Dhe që nga ai moment nuk janë parë më. Gjithsesi, lidhjet tuaja janë shkëputur pra në vitin rreth viteve 1997 apo jo. Mirëmbrëma dhe njëherë Zoe. Mirëmbrëma, përshëndetje për emisionin. Jeni keni udhëtuar pra nga Greqia, aty ku jetoni apo jo, si emigrant dhe keni ardhur këtu. Për para shumë telefonata që keni bërë në adresë të emisionit tonë, se qëfar është bërë për Fatmirën, si a do të mundem dhe unë të akërkojnë emisionin tuaj, më në fund e erdi momenti, pra që historia e sajtë publikohet në këte emision, duke pritur informacionin nga gjitha ta persona që në ndjekin nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe pikërisht nga Kansas. Por për para se unë të bëjthirët gjithë shqiptarve që në ndjekin, unë të doja pak të ndanim jetën tënde së bashku. Pra, jetën tuaj, më mirë. Jetën tënde, të Fatmirës edhe të motrës tjetër, e cila aktualisht jeton në Vlorë. Një jetë e cila ka qenë njerëzakonisht e vështirë, apo jo? Sigurisht. Unë do doja të dija, pra, sa e vështirë ka qenë jeta juaj dhe të ktheshim shumë vite mbrapa, pikërisht atë moment që keni qenë të detyruar babai juaj të çojë Fatmirën në shtëpinë e fëmijës në Vlorë. Ka ndë një motër tjetër në Vlorë. Mamaja na ka vdekur shumë shpejt, para shumë viteve, dhe pas disa viteve babai martohet prapë. Merë të gruan... Mamane Fatmirës. Mamane Fatmirës. Pasi martohet pas një viti, vjen në jetë Fatmira, lindë Fatmira. Dhe kjo gruaja që mori babai ishte e smurë, nuk ishte në gjendje që ta mbante Fatmirën. Pra, nëna e Fatmirës pëson një depresion me njërën bas lindjes. Në këtë mënyrë, ajo nuk ka qenë asë njërë në gjëndi për të mbajtë Fatmirën. Bilej ka pasur, ndoshta në disa momentet të vështira është rezikuar dhe jetë e Fatmirës. Po, është rezikuar. Kjo? Dhe mbajti disa muaj. Fal një nusës dajës që kisha aty afer, që e ka shpëtuar disa erë nga dhekjes. Se nuk e mbande dot, nuk ishte në gjëndje. Dhe u detyrua ta qojnë në Befotrofin e Vlorës. Atje ndoj një gati rreth 3 vjetë e gjysëm. Ndërko me nënën e Fatmirës, qëfar u bë? Ajo shtrojët në spital, edhe... Vetë vritet, apo jo? Po, vetë vritet. Hidhet në lumë, duke pasu për asysh pikrisht ato momente depresive që ajo kalonte në ato momente. Në këtë mënyrë, Fatmira ngelet e vetme, por nga mbrapa kishte ju, ty dhe motrën tjetër, si dhe babajnë. Dhe babajnë, po. Sa...
Ajo në atë kohë ishte në shpinë e fëmijës në Vlorë. Ju shkonit vazhdimisht, pra, e vizitonit. Shkonit vazhdimisht që shikonim atje, si unë dhe babaj. I mbanë mend ato momente kur ti sa vjetë ke qenë, kur shkoje dhe takoje Fatmirën? Unë atëre kam qenë rreth 15 vjeç, 16 vjeç, kaq. Ajo sa vjeç ishte? Ishte vogël. Ai ishte vogël. 1 vjeçë, 2 vjeçë, deri në 3 vjeçë. Shkoje vazhdimisht me babain dhe takoje? Po, vazhdimisht me babain. Më pas babai smuret, ka një smundje rëndë, pashërueshme, dhe shtrohet në spital. Vende vazhdimisht në spital që kurohesh, po thuaj se çdo muaj. Ju dhe motra juaj në atë kohë sa vjeç ishit? Ju ishte pra 16 vjeç, ndërsa motra tjetër? Ishte 13. 13. Ishte më e vogël. Babai shtrohet në spital, jeta juaj fillon dhe të vështirësohet apo? Dhe detyrohen të ikin në Greqi. Si gjithë të tjerë. Në çmosh ke ikur në Greqi? 16 vjeç, 17. 16 vjeç. Pikërisht në atë periudhë të vështirë babai në spital, motra tjetër 13 vjeçe, detyrohesh të shkosh në Greqi për të siguruar jetesën e familjes apo jo? Pra bie gjithë pesha e familjes mbi shpatullat e tua. Sigurisht. Dhe kur kthehem nga Greqia në vitin 91, vete në Befatrofin e Vlorës me baban për të interesuar për motrën. Dhe më thot drejtoresha asaj kohe që nuk ndodhet këtu. Thot e kemi dhënë sot. Pra e kishin dhënë për birësim? Po, një çifti amerikanësh. Bashkë me atë çiftin nga Amerika ishte edhe një shoqërues nga Tirana. Zoj, përpara se të shkem te kjo histori, atë moment që dhe atë ditë që ju thanë se pra Fatmira ishte larguar nuk ndodhet tu, është dhënë për birësim një çifti amerikan. Çfarë ndjet atë ditë në veten tuaj? Menduat se ju iku dhe nuk do ta shikonit më? Po, menduam këtë sepse iku larg, edhe nuk menduam ndo njerës që do bashkoheshim apo do kishim raste për takuar, sepse ishte shumë larg. Ndoshta në një farë mënyre, megjithëse ti ishe i vogël, ndoshta në një farë mënyre ndjeshe përgjegjës për këtë ikje të saj? Edhe kjo është, edhe kjo që ndronë, sepse u largova dhe nuk veja vazhdimisht që ta shikoja, gjedhe një farë përgjegjësie. Gjithsesi hallet të detyruan, hallet e shtëpisë të detyruan që ti të largohesh për të siguruar jetesën e familjes. Po. Si vjoj historia më tej? Morët vesh pra që është birësuar nga një çift amerikan, ishin larguar nga Shqipëria. Sa e kërkua dhe si mundet që ta gjenit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? E kërkuam shumë, vajta prapë në Vlorë, në Befatrofin e Vlorës, dhe ata këshin dërguar një katalog, qandea, me rreth 10-15 fletë, që të regonde për jetën e saj, si e këshin marrë që këtu, nga këshin ikur, si këshin ikur, dhe si këshin arritur deri në vëmë. Pra, më në fund morët një adresë ku ju mund t'i shkruani dhe të lidhnit prapë letër këmbimet për t'i thënë asaj denë se ka një familje në Shqipëri. Po. Morë përgjigje nga ana tjetër? Dhe sa mora atë katalogun, kishte edhe fotografinë e Fatmirës dhe numrin e telefonit dhe adresën të gjitha në libër. Erdha më njëherë këtu në Tiranë, mora një njeriu tim që dinte anglisht dhe folëm në telefon. Folja i telefon me atë. Dhe ajo gruaja që kishte birësuar u gëzua shumë, sepse nuk dinte që Fatmira kishte vlla, kishte motër apo baba. Kishin thënë që nuk ka njeri. Nuk ka njeri, është njeri pa njeri. Sa vjeç ishte Fatmira atyre? Atyre ishte 3 vjeç e gjysmë. 3 vjeç e gjysmë në kohën që ju telefonuat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra sa vjeç ishte, sa vite kishin kaluar? Ishte në klasë të parë, apo jo? Ishte në klasë të parë, po. Se kishte filluar të lexonte bile në letër këmbimet me këtë çift amerikan? Atyre ishte e vogël, kjo ishte letra që më erdhi. Letra e fundit? Letra e fundit, po. Ishte e vogël atëre dhe... Pra, dhe në vitin 1997, ju keni pasur letër këmbime, ku këtë çift amerikan ju të regon dhe se Fatmira është rritur, apo jo, është zgjatur, është një fëmi shëndetshëm. Shumë e zgjuar, mëson shumë. Shkon shumë mirë me mësime. Po. Dhe kanë qenë shumë të lumtur që e kanë birësuar të fëmi. Duhet thënë se ky çift amerikan përveç Fatmirës ka birësuar dhe 3 fëmi të tjerë. Pra ata vëllezër dhe motra që ajo i përmend në letër janë të gjithë të birësuar. Pra kanë krijuar një familje të madhe apo jo? Po. Gjithsesi nga viti 1997, ku ka qenë dhe letra e fundit dhe ajo ju shkruan me dorën e saj të vogël Mira, të cilën e pam dhe në kronik, nga ai moment ju nuk morët asnjë përgjigje. Asnjë përgjigje.
Kishin ndryruar adresë. Kishin ndryruar sërish adresë. Dërgova një letër të fundit fare. Dhe u kthye prap. Thoshte që ka ndryshuar adresë personi që kërkon ka ndryshuar adresë. Mendon se këtë herë ndoshta e humbe për herë të dytë. Po, atëherë nuk kisha më shpresë. Thashë se nuk do kem më shpresë këta gjetur. A nuk dija se ç'të bëja. Aktualisht babai juaj nuk jeton, apo edhe ai është larguar nga jeta. Të vetmit njerëz që kanë në këtë botë Zoi është motra në Vlorë dhe Fatmira, apo jo në Amerikë. Mbas shumë vitesh, ajo tashmë sa vjeç? Duhet të jetë 20 vjeç. 20-21 vjeç, është rritur, pra është bërë zonjush. Mbas shumë vitesh, pra nga vitin 1997, ju nuk keni pasur kontakt dhe që prej 17 vitesh ju nuk e keni parë më atë. Gjithsesi mbas shumë vitesh, pikërisht nga ky ekran, nëse ajo të ndiqte, nëse asaj dërgoi ky mesazh, çfarë do të thoshi? Çfarë është ajo që të bën të vish publikisht të ndash historinë e jetës tënde me ne dhe ta kërkosh atë në studion ton? Do t'i thosha që ka marrë mali shumë. Desha ta takoja pa tjetën. Dhe do t'i thosha që t'kaloj mirë, t'i dëgjoj ata prindrit që ka atje, që kanë rritur e kanë sjell deri tani. Dhe të bëhet një vajzë e edukuar, sjellshme. Zoi, të ka marrë malli ta përqafosh njërë? Shumë. E mendon si mund t'jetë tani? Ju keni një fotografi kur ka qenë vogël, apo në moshën 3 vjeçare. Pra, gjatë kësaj kohe ju kanë sjellë fotografi të tjera, pra deri në 97-ën ju kanë sjellë foto dhe nga 97-a këtej nuk e keni parë. S'kemi patur. S'kemi marrë asgjë. Unë dua këtu të them. Zoi, dua të them se mbas shumë kërkimesh, mbas një puni arzakonisht të gjatë, ne kemi arritur të bijem në gjurmët e Fatmirës, motrës tuaj. Ajo aktualisht është 20 vjeçare, është të rritur. Dhe dua të them se aktualisht nuk ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky ka qenë dhe fakti përse ju e keni kërkuar kaq shumë dhe nuk keni marrë asnjë përgjigje, po ka lëvizur nga Amerika. Aktualisht ajo jeton në një kontinent shumë të largët. Në Afrikën e Largët. Unë dua të them, Zoi, se ne kemi gjetur Fatmirën, dua të them se pamjet e saj të fundit na vinë nga Afrika. Unë do doja të ndiqnim foton të gjithë së bashku, regjia, foton e Fatmirës, se si mund të jetë ajo sot, si është sot. Është një përshëndetje, një buzëqeshje që ja dërgon Zoit nga Afrika, për vllajën e saj të dashur, por ne besonte nuk kemi vetëm foton e saj. Ne besonte kemi dhe zërin e saj. Në këto momente kemi në linjë të drejtë përse drejti nga Nigeria, Fatmira Feraj, e cila aktualisht nuk fletë shqip, por neve në studion tonë kemi një përkthyes e cila do të na komunikojë të gjitha ato që ajo do të thotë natën e sotme. Mirëmbrëma Fatmira dhe përshëndetje nga Tirana, nga Shqipëria. Linja nëmër një, regjia. Mirëmbrëma, Fatmira. Fatmira. Fatmira, më dëgjon. Hello. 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 Hello, Mira. Are you there? Hello. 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 Hello, Mira. Hi. Oh, hi, I'm here. Hi, how are you? Hi, Mira. Hello. I'm here. Yes. Hello. Jam këtu sot. Hello, ju përshëndet. Ju keni shumë, edhe ajo ka emocione, apo jo? I guess you're just excited now, yeah? Or frightened, yeah? Mira? Yes, I'm here. Jam këtu sot. Është duke na parë në këtë momente. Are you watching us? On the web? My family is. Familja ime thot që po ju shoh, por kjo jo.
Atëre, në studion ton është Zoe, vllai juaj, i cili ju ka kërkuar për vite të tëra. Here on the studio we have your brother Zoe, who has searched you for many years. Dhe mbas shumë kohësh ka trokitur në emisionin ton. And after a very long time he has just shown up here in our, you know, transmission. Për të lidhur me ty, Mira. To get in touch with you. Yeah? Yeah. Awesome. Të vetmit njerëz që ai ka në botë je ti dhe motra tjetër që keni në Vlorë të Shqipërisë, pra në një qytet bregdetar në Shqipëri, aty ku ti ke lindur. The only persons he has in his life are you and your other sister who lives in Vlorë, in Albania, where you born. Yes. Po. Dëshiron të flasësh Zojt. Çfarë mund t'i thuash Zojt në këtë moment? To your brother. What would you like to tell him now? I would like to tell him. Do të thoja. Përshëndetje. Zojt, mund t'i flasësh. Në shqip. Përshëndetje. He says hi to you, Mira. A keni dëshirë të takoheni, Mira? Would you like to meet him, Mira? Yes, someday I would. Po, ndoshta një ditë do doja. Ndoshta do të mësosh për herë të parë pra historinë e vërtetë jetës tënde. Maybe for the first time you will know something for the true story of your life. Yeah. Po. Someday I would like to come. Ndoshta ndonjë ditë Albania. Do të më pëlqente të vija në Shqipëri. Zoe, çfarë do të thuash në këtë moment? Çfarë them? Jam i gëzuar. Well, Zoe, your brother says he's happy. Kam marrë mali shumë. I really miss you. Dhe do të takoj sa më shpejt. And I really want to meet you very soon. Tell him Thuajicho. I would like to meet him someday as well. Edhe un do doja ta takoja një ditë. Un do doja të di, Amira, kur pse nuk keni lidhur nga viti 1997, keni humbur çdo lidhje dhe Zoe nga s'ju ka kërkuar. From 1997 you have just lost every connection with your brother, and Zoe has searched you for many years. And why is that? Why have I lost connection with him? Po, i kam humbur lidhjet me të. Ju nuk e dini se sa e vështirë ka qenë jeta e Zoit. How difficult was life for Zoe without you? Ai është detyruar në moshën 16 vjeçare të marrë përsipër të gjithë barën e shtëpisë pasi 16 years old he was obliged to pasi babai juaj family because your father ka qenë i smur was sick. Dhe nëna juaj nuk jetonte më. And your mother wasn't living anymore. Për këtë qëllim ai është detyruar të emigrojë drejt Greqisë. That's why he migrated to Greece. He went to Greece. Dhe kur është kthyer, and when he came back, ju nuk ishit më në Vlorë. You weren't in Vlorë anymore. Ju ka kërkuar gjithë jetën e tij, Mira. He searched you all his life. Dhe më në fund erdhi dita që të dëgjoj zërin tuaj. And at last, finally, it came the day that you and him could communicate to each other. Ai ndoshta sonte është shumë emocionuar dhe un jam këtu në krahun e tij për të transmetuar. Because he is, you know, ai që ka ato që ai ka në zemër dhe në shpirt për të thënë. Cannot, you know, say what he feels and what he has in his heart to say to you. Mira? Yeah, I'm here. Po, jam këtu. What does he last remember about me? Çfarë mban mend gjëna fundit nga unë? Zoj. Po do. Çfarë mban mend gjëna fundit nga Mira? Mbaj mend që I remember that ishte
2 vjeçe atëra, në atë mosh, në atë kohë. She was 2 years old. Dhe ishte duke lozur me shoqet atje në Befotrofin e Lodos. She was playing with her friends there when she stayed in the Dhe mora në krah dhe pufa për erë të fundit. And that's what I remember. The last thing I remember from her. Dhe u largova. And then I left. Dhe që nga i moment nuk e patë. Që nga i moment nuk e kam patë. Yes. And from that moment I haven't seen her anymore. Can you ask him? Yes. How he feels right? How does he feel right now? A mund ta excited? Po, çfarë ndjen tani? A është ti lumturuar? Po. Çfarë ndjen ti tani? Shumë i lumtur. Very very happy. Very excited. Shumë i gëzuar. Jashtë masë. Very very. Nga mos jemi vajtën. Nga mos jemi i gëzuar, kaluan plot 18 vjet. 18 vjet që s'e ka parë. I can't be happy. It's more than 18 years that I haven't even heard your voice. Yeah. Po ju si ndiheni Mira në këtë moment? And you Mira, what are you feeling now? I'm feeling I'm feeling excited and elumturuar dhe overwhelmed. Emocionuar, nuk di çfarë të them. Të dëgjoj sepse kësonte pas ke shumë emocione. Normalisht I can hear you. Janë të natyrshme të gjitha këto. It's natural. Yeah, it's exciting. Yes, është është emocion, është gëzim. Sot ke telefonuar shumë herë përpara se ne të hynim në studio, kur do hynim, kur do të lidhem me Zoën. For transmitting and when you are going to talk to Zoe. Yes. Dhe më në fund këtë moment arriti apo jo? And finally that moment came, you know, for you to speak to your brother. Yes. Una. Yes. Imagine this day for a long time as well. Edhe un kam ndenjë për shumë kohë këtu duke pritur thot. Aha. Janë gjithashtu për lutje. We have also online your parents and they are happy to give pra janë të dy prindrit birstues nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi ata jetojnë aty. Moment erdhi për Mirën dhe për Zoën. Do t'i kalojmë tek so now we are going to speak with your parents. With your father, I guess. Okay. Pra kemi në dy prindrit birstues të Mirës, Zotin Dav dhe Kristi Anthes, Linja numër 2 regjia. Do doja të kishim në të dyja linjat paralele. Good evening. Hello. Hello. Mirëmbrëma, mirë se telefonuat pra në emisionin ton, Zoti Dave. To our transmission, Mr. Dave. Hello. Përshëndetje. Yes, we can hear you. Hello. Hello. Pra më në fund dëgjuam zërin e Zërin e Mirës nga Afrika. Yes. E kemi në linjë. Është në linjë, po na shumë dëgjoj. Po ju dëgjoj. Hello. Hello, I'm here. Yes, Mr. Dave. Okay, është këtu, është në linjë. Yes. Aida. Po ju dëgjojmë. Atëherë përshëndetje Zoti Dave. Hello Mr. Dave. Hello. From our transmission Missing People. Yeah. Më në fund, bas shumë vitesh, kemi arritur të bashkojmë një vla dhe një motër. To conclude, to rejoin a brother and a sister. Yeah. Dhe ju keni qënë personi që na kënë ndihmuar në këtë bashkim. And you have been the person who has helped us in this union. Yeah. Unë dua t'ju falenderoj nga zemra. I want to thank you from the bottom of my heart. Në emrin e Zoe të vlajë të mirës. Even from Zoe, the brother of Mira. Yes. Po, s'ka përse. Ne kemi dëgjuar zërin, dëshironi të thoni diçka në këtë moment. Would kemi dëgjuar zërin e Mirës nga Afrika. Us, because we have already spoken with Mira from Africa. Yeah.
Po. Mm-hmm. When we first came to Albania in 1991, kur erdhëm në fillim në Shqipëri në 1991, nuk e dishim. And so when we took her back to the United States, kur e morëm pastaj në Amerikë, we didn't think she had any family alive. As nuk na merrte mendje që mund të kishte një familjar të gjallë. And then in 1996, we got a letter, na erdhi një letër, a person that said that he was his brother. Nga një njeri, nga një person që na thoshte që ishte i vëllai. We didn't know if that was true or not. Dhe nuk e dinim nëse ishte e vërtetë apo jo. But we decided to write back anyway. Por gjithsesi vendosëm që t'i kthenim një përgjigje dhe t'i dërgonim dhe një fotografi. And those are the pictures that he was holding in his hand. Dhe ata ishin fotografi që ai po mbante në duar. And so we didn't hear any, we moved to North Carolina. Pastaj shkuam në Karolinën e Veriut. And didn't hear anything else until about 2 weeks ago. Dhe nuk morëm vesh asnjë gjë pastaj deri para 2 javëve. And we found out that there was a TV show that was going to have her on. Mm-hmm. Dhe pastaj zbuluam që ishte një program televizion që donte të gjente se ku ishte ajo, vajza jonë. And so we have been watching for about 2.5 hours now. Kemi më shumë se 2 orë gjysmë që e shohim dhe po presim. Yes. Mm-hmm. Waiting for it to be on TV. Presim pra që të shfaqet në televizion. So this is a very exciting thing and we're really happy. Mhm. Kjo është diçka vërtet emocionuese dhe jemi shumë të lumtur që më në fund Zoe dhe Mira mund të flisnin me njëri tjetrin. And we hope someday shpresojmë që një ditë të takohemi të gjithë bashkë në Shqipëri. And see where she grew up. Dhe të shohim ku është rritur ajo. And the orphanage in Vlora. Në jetimore në Vlorë. Thank you. Faleminderit. Yes, edhe unë ju falenderoj nga zemra, Zoti Dave, ju përshëndes nga Shqipëria dhe shpresojmë që shpresojmë që ky bashkim të bëhet pikërisht në Shqipëri dhe pse jo në studion tonë. Comes here in Albania. Why not here in our studio? In our transmission. That would be fun. Do të ishte shumë mirë. Jeni të mirëpritur atëherë. You are welcome then. Thank you. Faleminderit. Unë ju falenderoj dhe ju përshëndes nga Tirana. Thank you very much and goodbye from Tirana. Okay, goodbye. Bye. Mirupafshim. Atëre kemi Mirën sërish në linjë. Mira, are you there? Yes. Po. Mira, pra sot mësove një sekret të vogël prindrit tuaj. Birsues kanë qenë ata që na kanë ndihmuar t'ju gjejmë. Learned a little secret, so your parents helped us find you. Yeah. Po. Nëse ke diçka të fundit për të folur me Zoën? Something to say with or to tell Zoë? Mira? Yeah. Po. Mm-hmm. Well, can you tell me how many kids he has and how his wife is? A mund të më thuash sa fëmijë ke, si është jeta jote Zoë? Po, jam martuar, kam dy fëmijë. He is married, he has two children. Kam dy vajza. I have two daughters. Vajza e madhe është 12 vjeçë dhe e vogla është 8 vjeçë. 12 years old and the youngest is 8 years old. Dhe ku jeton? Dhe jetoj në Greqi. And he lives in Greece now. Dhe sa herë vajzat shikojnë fotografinë e Fatmirës, më pyesin gjithmonë. When the girls, when his daughters watch your photo, they ask him. Dhe më thon si është Fatmira, duan historinë e Fatmirës. How is Fatmira? They want to know your story. Dhe do vino një ditë që neve ta takojmë, thon. And they ask if maybe you will come one day and meet them. I would love to. Do të më pëlqente shumë. Atëre, what are their names? Si quajnë? Vajzën e madhe quajnë Dafina. Dafina? Dhe vajzën e vogël Zoica. Dafina and Zoica. The names of the daughters. Of your nieces. Yeah. Të mbesa të tuaj. Mm-hmm. What was the first one? Dafina? Dafina, yes, is the first one. Po, Dafina është e para. Po? This. Yes. Zoica është e dyta. And Zoica is the second mm-hmm. girl. Atëre, Fatmira, është ndoshta një defekt, është nga Afrika ky problem.
Unë do doja të më premtoje diçka, Fatmira. I would like you to promise something. Yes. Unë do doja që nga ky moment ju të mos ndaheshit më kur me njëri tjetrin. I would like that from that moment and on you will never get away from each other. Just get in touch always with each other, okay? Sepse keni një gjak. Because you have the same blood. Dhe ky gjak është gjak shqiptari. And it's yes, an Albanian blood. Po, e di e kuptoj. Unë të përshëndes nga Tirana. We, you know, say goodbye to you from Tirana. Zoe, çfarë do të thuash për ta mbyllur në këtë moment dhe për të vazhduar ndoshta mbas emisionit bisedën me Fatmirën? Çfarë do të thuash përpara se ta mbylli? Dua t'i them se presa më shpejt të vi në Shqipëri. I wait you to come here in Albania very soon. Të takojmë. Takojmë këtu në këtë studio. To meet here in the studio. Ku ishte dhe surpriza që fundit që u realizua. Surprise here and for which I'm very happy. Kaq. That's all. Dua shumë. I love you so much. Fatmira, unë të uroj gjithë. Yes. Okay, I would like that too. Edhe unë do të doja shumë që një ditë vija. Fatmira, të përshëndes nga Tirana dhe të uroj gjithë të mira, takim të shpejt. Fatmira, have a good luck and goodbye from Tirana and let meet you soon then. Thank you. Okay, faleminderit. Goodbye. Bye. Atëre, Zoj, më në fund. Ajo është shëndoshë mirë. Ndodhet në Afrikë për një mision që ka marrë përsipër dhe ajo. Është një vajzë me një shpirt të madh, është një vajzë me një profesion jashtëzakonisht të rëndësishëm. Ju do të lidheni dhe nuk do të ndaheni më kur, besoj. Shpresoj që ai bashkim pra të jetë pikërisht në këtë studio. Shpresoj. Atëre, këtu mbaron historia e Fatmira Fera dhe Zoj Feraj dhe si që e thash kemi histori të tjera të cilat presin zgjidhje. Do të kalojmë në një hapësirë publicitare që ndroni me ne sepse kemi shumë të tjera për t'ju thënë. Kthehemi pas pak.